Emisioni Shoqëria në Fokus. Shoqëria mes të drejtave dhe detyrimeve. Aktualitet sociale. Diskutime rreth edukimit. Një emision me shumë tematika interesante dhe të ftuar, ku në fokus do t'jeni ju. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte. Ora 16:00 deri në orën 16:30 në Radio 1. Mos ndryshoni frekuenca. 93.2 MHz. Ju përshëndesim kudo që na dëgjoni nga frekuenca të 93.2 MHz nga valët e Radio 1, sapo sartoi edhe për ditën e hënë emisioni Shoqëria në Fokus dhe me tema nga më të ndryshmet e nisim këtë ditë ku të ftuar si çdo të hënë kemi psikologen Brikena Vorpsi. Brikena, përshëndetje dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje juve, faleminderit për ftesën edhe një herë. Në fakt temat që ne kemi diskutuar kanë qenë nga më të larmishmet dhe kemi prekur pak edhe problemet e adoleshencës. E kemi lënë tek ato fazat, të cilat ishin faza e hershme, e mesme dhe fundit. Natyrisht do të ndalemi tek detajet, ndryshimet që ndodhin pra tek ta adoleshent dhe natyrisht edhe këshilla shumë vlefshme kanë përshtypje edhe për prindrit. Që të jenë sa më afër fëmijëve tyre në këtë fazë, e cila është delikate. Dhe nëse prindrit natyrisht kanë ndonjë pyetje, mund të na dërgojnë në 0-67-47-12-472 në minutat e fundit për të programit, ose mund të telefonojnë në 04-22-00-348, pra për gjitha ata prinder që kanë në familjen tyre dhe po rrisnin fëmi adoleshen në fazën adoleshenve. Folëm edhe për naturisht ecurin, por e kemi lëndë e kato tre fazat të rëndësishme, apo po, jo? Ja vlen për të përmendur çfarë neve diskutuam herën e kaluar në çfarë ndodh me adoleshentin, pra nga mosha 11 deri në moshën 21 vjeç. Gjithsesi çfarë unë dua të nënvizoj si përsëritje e herës kaluar për sot, është që në aspektin intelektual adoleshentët mësojnë në këto dy mënyra. Këto i përmendëm herën e kaluar, megjithatë për prindërit që ta kem parasysh. E para, aktiviteti ndodh në një mënyrë eksperimentale. Pra kjo është se mënyra si si adoleshenti mëson, këtë e bën nëpërmjet eksperimenteve duke provuar. Pra ai tenton të gabojë, pra vepron, gabon dhe mëson. Jo gjithmonë eksperiencat e bëjnë ato që të gabojë, por megjithatë kjo është tendenca e adoleshencës që ai të mësoj duke eksperimentuar në ambientin ku ai po jeton tashmë. Pra qoftë shkolla kjo, qoftë rrethinat, lagja e të tjera si këto. Pra aty kjo mënyrë preferohet më shumë se sa pasiviteti, pra në të mësuarit në mënyrë pasiv, thjesht duke dëgjuar ose duke parë. Një tjetër mënyrë, mënyra e dytë me anë të së cilës adoleshenti mëson, është bashkëveprimi me moshatarët e tij ose të saj, gjithmonë flasim për adoleshentin pa marrë parasysh gjinin. Gjithsesi, bashkëveprimi me moshatarët e së njëjtës gjini. Pra kjo e tham mund të jetë e rrezikshme për atë grup adoleshentës që i përkasin përkatësisë fetare asaj muslimane, do të thotë që nëse ai shoqërohet me adoleshent të grup moshës së tij, të cilët nuk i përkasin kësaj përkatësie, atëherë ai do të jetë rrezikuar sepse tenton të ndjek dhe të imitoj sjelljet e tyre, veshjet e tyre, dhe gjithçka që i përket këtij grupimi. Prandaj duhet me doemos prindi të gjejë të ta përshtas adoleshentin e tij, fëmijën e tij në këtë fazë me një grup mosh e cila ka vlera, mbart pra vlera dhe virtyte islame. Duke u futur tashmë më thellë në fazën e adoleshentës, pra çfarë ndodh në këtë fazë, e cila është ndarë në tre grupe, në tre... Para se të kalojmë tek kjo ndarja e tre grupeve, pra të adoleshencës, ka ndodhur që kanë çuar një SMS Brikena këtu në emisionin ton lidhur pra me fazën e adoleshencës, ku ishte një nënë e cila tregonte që kishte dy djem, zakonisht domethënë i përkëdhelte ata dhe shkëmbente domethënë gjeste dashurie në ambientin e shtëpisë, për kushtime të tilla si këto, dhe në momentin që ata dilnin nga shtëpia, nëse ajo i thoshte të keqen mami ose me përkëdheli, domethënë qëndrimi revoltoheshe. Dhe kur ktheheshe në shtëpi,
domethënë i thoshte pse ndodh ky ndryshim nga ambienti i shtëpisë në ambientin domethënë jashtë. Dhe përgjigjja e DMV-së ishte që ne tani më urritëm mami. Pikrisht. Domethënë talent show, këtë ideja që gjithmonë janë preken edhe nga ambienti përre. E para njëherë duhet pasur parasysh çfarë moshe, pra deri në cilën moshë ka vazhduar kjo përkthelje e nënës. Format e përgdheljes dhe e dyta duhet pasur parasysh se sa fort këta fëmijë kanë kërkuar pavarësinë dhe ndarjen nga familja. Mm-hmm. Edhe pse do ta ceki më vonë që ata vazhdojnë të jenë të varur totalisht nga familja, megjithatë dëshira e kupton atë rritjen e fëmijës. Pikërisht, kjo duhet kuptuar që prindi tashmë duhet t'i trajtojë këta fëmijë si të sapo rritur dhe jo më fëmijë, sepse vetë ndryshimet që ndodhin brenda trupit të fëmijës i lën të kuptojë fëmijës që ti po rritesh, ti je ndryshe, tani ti ke hyrë në një proces natyral që nuk mund ta ndryshoj askush dhe ky proces nuk mund t'i kundërvihet, pra nuk mund t'i kundërvihet as vetë fëmia dhe as prindi, sepse është procesi i rritjes dhe i ndryshimit të hormoneve brenda trupit të fëmijës dhe detyrimisht ai ndihet pak konfuz mbi këtë që po ndodh. Dhe tani nëna duke trajtuar akoma si fëmijë e bën atë të revoltohet, të irritohet dhe të nervozohet. Prandaj prindi duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Dhe kjo është arsyeja për cilën neve po ndajmë këto informacione me prindrit, për të qenë sa më të vetëdijshëm se ç'po ndodh me fëmijët dhe për të qëndruar atyre sa më afër. Pra duke u futur në temën e parë, e cila do të na shpjegojë ndryshimet që ndodhin në fazën e parë të adoleshencës, pra në adoleshencën e hershme, nga 11 ose 12 deri në 15 vjeç, duhet përmendim se çfarë neve do të bisedojmë, do ta fokusojmë më shumë në zhvillimin intelektual të fëmijës, të këtij adoleshenti, në zhvillimin fizik, në zhvillimin social, moral dhe etik. Mm-hmm. Pra këto janë edhe ndryshimet e mëdha që ndodhin në këtë fazë, pra në adoleshencë. Nëse përpara kësaj ne kishim aftësitë, ndryshimet në bazë aftësish, pra fëmia ndryshon duke u aftësuar më shumë, qoftë nga 0 deri në 6 vjeç apo nga 6 deri në 11 vjeç, tashmë neve kemi këto ndryshime të mëdha në aspektin intelektual, fizik, moral dhe etik. Po ashtu edhe shoqëror. Pra pa humbur kohë të ndajmë informacioni është i shumtë dhe më vjen keq domethënë se nuk mund të përfshijm gjithçka. Tema është mjaft e bukur dhe mjaft interesante, megjithatë do mundohem të përfshijm më të rëndësishmet. Më koncize, domethënë shpjegimin e fazave. Në këtë moment kur kemi një adoleshent rreth moshës 12-13 vjeç, do shikojmë se aty ndjeshëm i është rritur kurioziteti. Por fatkeqësisht kjo nuk ndodh në fushën akademike, pra kurioziteti i tij do të jetë i fokusuar në shumë aspekte të tjera, por jo në anën akademike. Dhe do të kemi ndoshta edhe luhatje në notat e tij, në performancën akademike, sepse tashmë fokusimi dhe interesi i tij dhe kurioziteti i tij do të çohet, do të jetë aty tek jeta sociale dhe personale e të tjerëve. Pra jo pa qëllim, domethënë edhe media luan me ato idhujt mediatik kur jep shumë informacion dhe me imazhet dhe me personazhet e VIP-at e mediave dhe shikojmë domethënë që rinia është shumë e dhënë pas modës, pas jetës personale të këtyre personazheve dhe tenton t'i ngjajë dhe t'i imitojë ato. Dhe jo pa qëllim ndodh kjo sepse kemi të bëjmë me një rrjet tashmë me globalizimin, duke ditur këtë lloj zhvillimi, atëherë u ofrohet rinisë kjo gjë. Megjithatë, nuk është qëllimi i bisedës tonë të fokusohemi në këtë. Në aspektin fizik, ata shtojnë në peshë. Pra kemi të rinj tashmë që marrin një zhvillim fizik duke shtuar në peshë dhe në gjatësi, dhe kjo është e dukshme, sikur i themi neve i ujisim dhe çdo ditë ata rriten. Gjithashtu u rritet përmasa e zemrës dhe kapaciteti i mushkrive, duke e bërë atë më të fortë, gjithashtu edhe nga ana muskulare, pra ata fitojnë forcë muskulare. Këto janë ndryshimet fizike. Po, ndryshimet fizike që kanë që ndodhin tek adoleshenti në fazën e parë, pra nga 11 deri në 15 vjeç. Kjo fazë e pubertetit gjithashtu shoqërohet edhe me disa nga ndryshimet më të mëdha që adoleshenti i vren vetë në trupin e tij ose të saj. Mirë po, kjo fazë gjithashtu shoqërohet me luhatje të metabolizmit që mundëson ndryshimin, pra adoleshenti bëhet nervoz ose mund të kaloj dhe në indiferencë ekstreme. Pra i tregon një indiferencë shumë të madhe, ka shi shumë problemeve që dikush tjetër, një fëmijë ose një moshë tjetër do ta konsideronte si problem dhe ai
tenton të jetë indiferent. Dhe kjo vjen nga ndryshimet që ndodhin në metabolizmin e tij. Ndryshimet hormonale, pra pjekuria fizike është aq e madhe dhe hormonet do të funksionojnë tashmë për të plotësuar, për të realizuar kalimin e plotë të fëmijës nga faza e para adoleshencës në shkallën tjetër më të lartë. Pra gjithë kjo faza nga 11 deri në 15 ka ndryshime aq të mëdha hormonale, të cilat do të bëjnë të mundur kalimin e kësaj faze të pubertetit për ta bërë atë në një individ më të pjekur kur ai kalon moshën 15 vjeçare. Gjithmonë theksojmë se këto nuk janë mosha të prera me thik, pra rrotullohemi aty, domethënë minus plus minus 15. Gjithsesi duhet kemi parasysh çfarë unë dua të theksoj, jo vetëm ne po ndajmë informacion rreth adoleshencës, por dua që të tërheq vëmendjen e të gjithë prindërve, përfshirë edhe veten time këtu, që është mosha, është puberteti kur fëmijës ton i fillon llogaritja. Është mosha, është momenti kur veprat e tij tashmë fillojnë dhe llogariten dhe nuk ka më shanse për të konsideruar gabimet të mëdha njerëzore. Pra duhet që gabimet e tyre të jenë në minimum dhe për këtë duhet të jetë shumë e rëndësishme edhe roli i prindërve. Nëse prindit kanë bërë punën e duhur gjatë viteve të para, pra nga 0 deri në 12-13 vjeç, atëherë kalimi në këtë moshë dhe gabimet njerëzore të këtij individi do të jenë shumë të pakta. Që do të thotë puna e prindërve, edukata, mënyra që ata kanë zgjedhur për edukimin e fëmijës, modeli prindëror që ata kanë zgjedhur, busulla që ato kanë krijuar tek ky fëmijë, pra orientimi moral dhe etik që ata kanë zgjedhur të bazuar në Kur'anin dhe në traditën profetike të profetit alayhis salam, do bëj që gabimet njerëzore të këtij individi, të këtij adoleshenti të ri tashmë, do të jenë të pakta. Dhe kështu shpresojmë sepse llogaria tashmë ka filluar dhe është e kotë, jo se është e kotë, po do jemi tepër vonë, do të thoja, nëse do fillonim tashmë në moshën 10-12 vjeçare, ti mësonim fëmijës abdesin, ti mësonim fëmijës rëndësinë e agjërimit, ti mësonim fëmijës se si ai duhet të falë namaz, kur ai pjesën më të madhe të fëmijës e ka kaluar në lojë, në shpërqendrim total, kashi obligimeve që ai do të kishte në të ardhmen. Prandaj duke pasur ka për detyrë pra që të paktën është detyrë dhe amanet njëkohësisht, pra është një detyrë shumë mirë e përkufizuar dhe e përkthyer në një amanet prej Allahut të madhruar. Për adoleshentët përshtatja me këtë fazën e re që ai po përjeton është e dhimbshme faktikisht, është gjithashtu ai ndjen lodhje dhe gjithmonë ai i duket vetja sikur është i uritur, tenton të haj shumë sepse kemi këto ndryshimet që sapo tham. Zhvillimi kockor e tej kalonat të muskular, që do të thotë kemi zhvillim më shpejt të kockave sesa të muskujve dhe shpeshherë ai ndjen dhimbje tek tuk dhe ankohet për këto dhimbje që ndjen, duke mos e kuptuar që këto janë thjesht ato disbalancat që krijohen midis zhvillimit kockor dhe muskular. Dhe kjo bën që fëmia, pra adoleshenti në këtë moshë të jetë i pak i ngathët, sidomos kjo vihet re tek djemt, vihet re një lloj ngathësie për shkak të këtij lloji zhvillimi. Në aspektin psikologjik, adoleshenti pëson një luhatje e cila vërehet tek humori. Pra, ai shpesh ndryshon humorin, pra brenda pak çasteve ne mund kemi një gjendje shpirtërore duke shpërthyer në të qara, mund kemi shpërthime spontane, të cilat janë herë pa shkak dhe duke menduar që dhe shpesh prindi gjendet përpara asaj që unë stash ndonjë gjë tip çfarë që shpërtheve kështu. Domethënë, këto janë normale sepse ndryshimet që po ndodhin tek adoleshenti janë aq të mëdha sa që e bëjnë ato të përjetojë këtë gjendje shpirtërore brenda shumë pak po të çuditshme dhe brenda pak minutave. Ata janë shumë të cënueshëm, janë që ofendohen lehtë, pra duhet pasur shumë kujdes, po preken, pra duhet pasur parasysh të mos ofendohen, po të paktën të këshillohen nga prindi, dhe sepse rrezikojnë që ata të mbyllen në vetvete dhe e kanë më të lehtë i hapen dhe të ndajnë emocionet e tyre me shoqërinë sesa me prindrit, dhe kjo gjë nuk na intereson ne si prindër. Ne duhet jemi gjithmonë aty për të parë, për të qëndruar pranë zhvillimit të tyre dhe për të ndarë me ta eksperiencat dhe për të kuptuar sa më mirë personalitetin që ata tashmë po e përcaktojnë, nuk po e zhvillojnë më sesa po e zgjedhin dhe po e përcaktojnë për veten e tyre.
Ata janë të prirur të zmadhojnë çdo situatë të vogël, e bëjnë tragjike, kur themi neve e bën qimentra dhe çfarë është unike edhe për këtë fazë të zhvillimit, është se personaliteti, hallet e tyre personale u duken atyre sikur janë unike. Që do të thotë ata thonë halli që kam unë është i vetëm, vetëm unë e kam kaluar këtë dhe ti nuk e di se ç'po heq unë. Dhe kjo tenton që ata t'i bëjë nervoz kur tjetri nuk e kupton, kur prindrit dhe shokët nuk e kuptojnë. Kemi pikpyetje të mëdhaja në këtë moshë dhe prandaj i referohemi asaj busullës që është për shpeshherë ekzistencës kanë përshtypje. Po, kjo është problemi sepse pikpyetjet e adoleshentit në këtë fazë, në këtë moshë, pra 12, 13, 14 vjeç janë ato pyetjet që ai i bën vetes, kush jam unë, pse kam ardhur unë këtu, cili është roli im në këtë botë, me gjithë këto ndryshime çfarë do të bëj unë, a mund t'i mbaj unë, a mund t'i përballoj unë? Dhe duke pasur parasysh edukimin, edukatën që prindi i ka dhënë fëmijës, mbështetjen fetare që ai ka dhënë gjithmonë dhe përsëritjen e vazhdueshme ndër vite e qëllimit të krijimit të tij, pra e qëllimit të krijimit të këtij individi, pra ne jemi krijuar për të adhuruar Allahun sepse te Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi, atëherë adoleshenti e ka shumë më të thjeshtë për të kuptuar dhe për t'u përgjigjur këtyre pyetjeve, këtyre dilemave që adoleshentët perëndimor, siç e theksuam herën e kaluar, e kanë të vështirë të përgjigjen sepse gjithjeta e tyre është orientuar në këtë botë. Pra çdo gjë ka lidhje me punën, karrierën, jetën, pra çdo gjë që është mbi sipërfaqen e tokës. Ndërkohë që adoleshenti musliman duhet të jetë shumë i qartë dhe shumë i qartë dhe të kuptojë përgjigjen e këtyre pyetjeve. Kush jam, pse jam krijuar dhe ku do të shkoj unë prej këtu? Një gjë tjetër, një aspekt tjetër që dua të përmend në këtë fazë është zhvillimi social. Ata varen shumë nga marrëdhëniet pozitive që ndërtojnë me moshatarët e tyre. Gjithashtu kemi pra përsëri humor dhe tension dhe turp që të gjitha ndodhin brenda shumë pak çastesh dhe në këtë periudhë të fundit të kësaj faze këto adoleshentë, pra diku të 14-15 vjeç, mosha 14-15 vjeç, ata kanë shumë nevojë që adoleshentët dhe prindrit, pra moshatarët e tyre dhe prindrit, t'ua vënë në dukje vlerat pozitive që ata mbartin. Mm-hmm. Pra kjo është shumë thelbësore, sepse tashmë ata janë në kërkim të identitetit të tyre, janë gati të kërkojnë një mbështetje, janë mbështetje. Patjetër dhe një mbështetje, po tashmë janë në atë moment ku ata do të përcaktojnë se cilat vlera do të mbajnë për veten e tyre dhe cilat do të heqin nga karakteri tyre. Pra duke i vënë gjithmonë në dukje vlerat e tyre pozitive, atëherë ata vendosin se këto dua të mbaj unë për veten time. Unë jam i tillë, unë jam i mirë, unë jam besimtar, pra unë jam dua të bëhem i devotshëm, të afrohem sa më shumë Allahun dhe në këtë mënyrë ne do të përftojmë sjellje sa më pozitive. Duke kaluar në fazën e mesme të adoleshencës dhe pikrisht në aspektin intelektual, në mendimet e një adoleshenti mbizotrojnë problemet personale dhe sociale. Pra fillon ajo mosha 15 deri në 18 vjeç. Është njohja e botës që ka më shumë përparësi në këtë moshë. Ai do të dojë të di gjithçka rreth kësaj bote që atë e rrethon dhe duke lënë më një an paksa përsëri shkollën. Kjo do të jetë e rëndësishme, pra shkolla, arritjet akademike për këtë fëmijë, për këtë adoleshent. Do të jenë në fazat e gjimnazit. Po pikërisht është fundi i gjimnazit. Janë, pra shkolla do të bëhet e dobishme nëse ati i transmetohet mesazhi që shikoj se shkolla të duhet, shkolla është e rëndësishme, mbi të të ndërton një jetë, pra duke ju bërë e qartë rëndësia e shkollës, atëherë ai do të fokusohet përsëri. Në përgjithësi ai konsiderohet i rrezikuar intelektualisht për shkak të veprimeve në këtë moshë. Veprimet të cilat marrin gjithashtu që kanë të bëjnë me vendimet e rëndësishme të jetës. Sidomos kur flitet për zhvillimet akademike, nëse ai nuk e ka me qejf shkollën, ai vendos që mua shkolla nuk më duhet, më mirë të futem në punë, duke ndërprerë kështu karrierën e tij akademike dhe duke vazhduar atë punësimit. Kurse në këtë moshë, nëse ai ka marrë mesazhin e duhur nga prindi dhe nga shoqëria që shkolla është e rëndësishme dhe për të pasur një jetë më të mirë, ai duhet të fokusohet më tej në studimet e larta, atëherë kjo është momenti që ai do marrë vendimin për të vazhduar më tej.
Në aspektin psikologjik, në këtë fazë adoleshenti kërkon me çdo kusht të marrë përgjigje për disa pyetje. Pra, nëse në fillim ai i hodhi pyetjet, pra në fazën e hershme, i hodhi pyetjet kush jam unë, pse jam këtu, çka kuptim ka jeta, në këtë moment ai do me çdo kusht përgjigjet. Theksojmë që ky informacion është marrë nga literatura perëndimore, prandaj ne shpeshherë ndërthurim me atë islame dhe shpeshherë themi që sa më herët kemi filluar edukimin fetar të fëmijës, aq më e thjeshtë është adoleshenca dhe aq më i vogël është gabimi njerëzor i këtij individi. Dhe shumë lehtë ai do t'i përgjigjet këtyre pyetjeve dhe nuk do të jetë i hutuar, nuk do të jetë i konfuzuar pra në dhënien e përgjigjes qoftë nga ana e vet dhe qoftë nga marrja e përgjigjeve nga ana e prindit, pa do t'i pranojë ato lehtësisht. Por ai ndihet i hutuar dhe i zënë ngushtë nga gjithë këto zhvillime që ndodhin rreth tij, duke parë edhe shokët e tij, të cilët po ndihen ndryshe, po sillen ndryshe, dhe shokët e tij gjithashtu komentojnë mbi këto ndryshime fizike, sociale, psikologjike që ndodhin brenda tyre. Ndihmëria tek këta adoleshentë është shumë e madhe, pikërisht. Gjithashtu në këtë fazë adoleshentët i quajnë prindrit e tyre si demode ose i quajnë naiv të pandrejshëm, ju nuk dini, ju nuk merrni vesh, koha ka evoluar, koha ka ndryshuar, tashmë koha është tjetër, juve logjikoni sikur të jeni para 20 vitesh. Megjithatë, natyra njerëzore, pra duhet i shpjegojmë adoleshentit ton që natyra njerëzore është e pandryshueshme, njeriu ashtu siç është krijuar, ashtu do të mbetet, edhe pse zhvillimet teknologjike sjellin ndryshime në jetën tonë, e përmirësojnë ose në raste të tjera edhe mund ta përkeqësojnë atë. Megjithatë, këto nuk ndikojnë në natyrën njerëzore. Natyra njerëzore është ajo që Allahu ka krijuar, dhe jo pa qëllim. Kurani është legjislatura dhe është ai që do të mbetet i pandryshuar dhe ligji të cilin ne duhet ta përkrahim deri në ditë gjykimit. Arsyeja sepse natyra njerëzore është e njëjtë. Pra, nuk ndryshon natyra njerëzore, ndryshon vetëm ambienti që e rrethon atë, mjedisi që e rrethon atë. Prandaj adoleshenti duhet të jetë i aftë ta perceptoj këtë mesazh dhe nuk duhet, pra prindi duhet jetë i aftë ja japje para dhe duhet të luaja të vendos rolin e tij në jetën e adoleshentit. Pra, kur jep një këshill, kur merr një vendim, t'ia bëj adoleshentit të qartë që shikoj se unë e kuptoj çështjen tënde, unë e di ndryshimet brenda teje, dhe pse jo dhe t'ia përmendi këto ndryshime që shikoj se ndryshimet hormonale të bëjnë të ndihesh i hutuar, të diçka normale. Po, pra ta ndjej të fuqishëm prindi përpara adoleshentit, ta ndjej të fuqishëm rolin e tij dhe pastaj t'ia shpjegoj që të jetë i mirëpritur në vendimet që do të marrë adoleshenti. Dhe në ndryshimin që do të pësoj gjithashtu. Në aspektin social, ata ka nevojë të për shok të rinj tashmë, nëse ata janë duke kaluar nga shkolla e mesme, po themi, nga arsimi i mesëm në atë të lartin, janë duke u ballafaquar me lënien e një shoqërie dhe kalimin në një shoqëri tjetër. Dhe kjo është një çik traumatike, sepse tashmë aty i kërkohet të krijojë një shoqëri tjetër me individ që ai nuk i njeh, po tashmë të formuar, nuk janë më fëmijë, dhe ai do duhet i tolerojë edhe personalitetet e të tjerëve, duhet të tolerojë këndvështrimet e tyre. Prandaj kjo është një fazë ku nga ana sociale ai e përjeton paksa në mënyrë traumatike, megjithatë me mbështetjen e dhur, po është përshtatja, dhe ai gjithashtu është kalon shumë lehtë në mosmarrveshje me shokët. Pra për një gjë ai direkte përpiqet të shkatrojë tjetrin. Në aspektin moral dhe etik, ata bëjnë pyetje të cekta për kuptimin e jetës. Megjithatë, tham që nëse kemi një adoleshent të mirë formuar nga ana fetare, atëherë ai është më së miri, mund të futet, po, është i qartë dhe mund të futet në botë kuptime të thella të jetës së tij dhe atyre që e rrethojnë. Të rriturit duhet të përpiqen ta kuptojnë pra nevojën e adoleshentit dhe ta trajtojnë atë si të një posa rritur, pra një individ që sapo është rritur dhe jo më si fëmijë, dhe kjo është helpsore. Pra ta trajtojnë si një shok, ashtu siç përmendëm herën e kaluar hadithin e profetit alayhiselam, në 7 vitet e para prindi luan me fëmijën, në 7 vitet e dyta prindi e disiplinon fëmijën dhe në 7 vitet e treta, pra deri në moshën 21, prindi i bëhet këtij fëmijë shok. Pra duhet ta trajtojmë fëmijën, adoleshentin si një të posa rritur. Në fazën e fundit, se po afron edhe minutazhi, që është faza e 18 deri në 21 vjeç, është faza në të cilën adoleshenca pra kalon në një pavarësi të plotë.
por çfarë duhet të theksojmë është se përsëri dëshira për të ndarë është e madhe, dëshira për të ndarë nga familja është e madhe, por varësia është aty. Adoleshenti është totalisht i varur nga familja, qoftë ekonomikisht, qoftë emocionalisht, sepse tashmë ai përballet me një botë që nuk e njeh, megjithatë përsëri ai do të kthehet te familja për të ngushëlluar në shumë aspekte. Çfarë do ta ndihmoj individin, pra adoleshentin në këtë moshë, është përgjigjja e saktë e pyetjeve që ai bën. Pra, përgjigjja e saktë, marrja e përgjigjeve të duhura, do ta ndihmoj këtë adoleshent të ngrejë vetbesimin dhe ndjenjën pozitive që ai ka për veten e tij. Rënjosja e vlerave është një tjetër element i rëndësishëm në këtë moshë, pra duhet në këtë moment është decisiv rënjosja e vlerave. Nëse deri dje i kemi thënë është mirë, është bukur sot, në këtë moment adoleshenti duhet i rënjos brenda vetes ato vlera morale dhe etike, të cilat e kanë burimin nga Kurani dhe nga tradita profetike e Muhamedit alayhis salam. Pra çfarë ndodh në këtë moshë është përfundimi i, po themi, përfundimi i ndërtimit të karakterit të tij, e gjetjes së identitetit të tij dhe përputhja me të. Pra jo vetëm ai e bën karakterin që ti përshtatet, por edhe të ndihet mirë me karakterin e tij. Nga në aspektin fizik, djemt rriten më shpejt se sa vajzat. Por si djemt, ashtu dhe vajzat, ato pësojnë një luhatje në metabolizëm, të cilat shkaktojnë herë nervozizëm dhe herë apatitë të skajshme. Pra vazhdon ky zhvillimi fizik, ndoshta jo si në adoleshencën e hershme, pra është më pak i vrushëm se sa më përpara, megjithatë vazhdon, domethënë sidomos në ato fillimet 18-19 vjeç derisa stabilizohet në moshën 21 vjeçare. Në aspektin social ai përfshihet pra në përballjet që vijnë nga lënia e një miqësie dhe fillimi i një miqësie tjetër. Dhe përsëri në aspektin moral, ai është reflektiv, pra është një individ i cili reflekton mbi shumë aspekte, duke perceptuar situata të ndryshme dhe duke i analizuar ato, por gjithmonë ai ka nevojë shumë për udhëzimin e prindërve, në mënyrë që ai të eci mbi ato shinat e rrugës së drejtë. Ka shumë nevojë për mbështetjen e prindërve, pra prindit duhet të jenë shumë të mirë informuar se çfarë ndodh me adoleshentin në këtë moment. Pra, thën me fjalë të tjera duke për ta përmbyllur temën e adoleshencës, me një fjali të vetme, adoleshenti është në kërkim të identitetit të tij gjatë periudhës së adoleshencës. Pra sa më lehtë, sa më mirë ai ta kaloj këtë periudhë, duke pas parasysh edukimin e tij para kësaj periudhe, atëherë ai ka ngritur tashmë, ka kërkuar dhe ka ngritur një identitet të shëndosh, duke u kthyer në një individ të mirë me karakter të shëndosh për një shoqëri të mirë dhe të devotshme. Edhe pse ati do t'i lindin shumë pyetje, ai domethënë do ta vras mendjen, por do ta gjej vetë përgjigjen. Pra në këtë moment ai është i aftë t'i japi, pra në fund të adoleshencës, ai do të jetë i aftë t'i japi përgjigje vetë pyetjeve, duke i dhënë vetes së tij rolin që ka në shoqëri, rolin në familje, rolin në shoqëri dhe pozicionimin. Po, ai tashmë di ku ta pozicionoj veten. Pra është shumë e rëndësishme me gjithë këto ndryshim fuzione në mendjen e adoleshentit, acarimet e marrëdhënies që ndodhin midis prindit dhe adoleshentit, është shumë e rëndësishme që bazat, busulla e tij orientimit të jetë Kurani dhe Suneti i Profetit alayhis salam, të cilin prindi e ka marrë tashmë që në fëmijëri dhe ja ka brumosur, ja ka rrënjosur në karakter. Dhe jo më kot Profeti alayhis salam thotë me këtë kuptim që edukimi i fëmijës fillon 20 vjet përpara lindjes së tij, që do të thotë sa më shumë neve të merrim me edukimin e një fëmije që në momentin e parë që ai na ka ardhur në jetë dhe gjatë këtyre 20 viteve në vazhdim, ne do merrem me edukimin e tij, me ndërtimin e një karakteri të përsosur, aq më të mira do të jenë brezat që vijnë pas këtij fëmije. Pra sepse ai në atë mënyrë do edukoj fëmijën e tij dhe kështu me radhë. Prandaj edhe jo pa qëllim misioni i qendrës tonë, qendra e konsultimit të nënës dhe fëmijës, misioni i kopshtit ton, kalifët e vegjël, është edukimi i fëmijës 20 vjet para se të lindi.
Dekord, mirë, kemi folur në fakt Brikina dhe për adoleshencën, për problemet e saj, gjithashtu edhe fazat, e cila ishte shumë rëndësishme, ndarja e tre fazave, pra ajo e hershme 12 deri në 15 vjeç, faza e mesme pa ashtu 15-18 vjeç dhe faza e fundit që u that, 18-21 vjeç, madje ajo çfarë kërkonte adoleshenti ishte pa ashtu dhe kërkimi i identitetit të tij, pra që të përcaktohet dhe të ketë një pozicion të rëndësishëm në shoqëri. Duke të falenderuar për pjesëmarrjen dhe për ditën e sotme, duke falenderuar gjithë dëgjuesit që u bën pjesë në frekuencat 93.2 MHz, ne do dëgjohemi në të tjera emisione me të tjera tema interesante. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë dhe mirë dëgjofshim së bashku. Emisioni Shoqëria në Fokus. Shoqëria mes të drejtave dhe detyrimeve. Aktualitet sociale. Diskutime rreth edukimit. Një emision me shumë tematika interesante dhe të ftuar, ku në fokus do t'jeni ju, çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, ora 16 deri në orën 16:30 në Radio 1. Mos ndryshoni frekuenca, 93.2 MHz.